Do të flasim tani për teoritë ndryshme mbi përmbajtjen e shtetit dhe për konceptin e pushtetit shtetëror. Folëm në fakt dy leksionet e para dhe trajtuam çështje të cilat lidhen më shumë me natyrën historike dhe zhvillimit historik të së drejtës publike për të kuptuar më pas konceptet të rëndësishme të cilat kanë të bëjnë me atë se çfarë qytetarët në vendin tonë i prekin nga këto normat të drejtës ose si rregullohen të drejtat dhe detyrimet tona në shtetin shqiptar. Koncepti pushtetit shtetëror. Çfarë është pushteti shtetëror? Pushteti shtetëror në fakt është një ose shteti është një pushtet i organizuar, i pajisur me mjetet e duhura të shtrëngimit, i cili me anën e direktivave të tij ka mundësinë të drejtohet shoqërisë dhe të imponojë zgjidhjet e tij. Dhe për këtë ai ka një aparat të tërë shtrëngimi, i cili bën të mundur zbatimin e normave të tij. Pushteti shtetëror është pushteti më i lartë i shtetit. Ai është i pandar, i pakufizuar, qëndron në themel të çdo gjëje. Shteti në vetvete është një organizatë shoqërore, por është një organizatë shoqërore me karakter politik. Karakteristika pra thelbësore e shtetit si organizatë shoqërore është karakteri tip politik. Çfarë do të thotë kjo? Do të thotë që në shoqëri neve ndeshemi me disa organizata shoqërore të ndryshme, qoftë me ndonjë organizatë e cila mbron të drejtat e grave për shembull, ose të drejtat e homoseksualve, ose të drejtat e minoriteteve, ose të drejtat e punëtorëve etj. Këto janë organizata shoqërore të cilat kanë në themelin e tyre një ideologji të caktuar. Ndërkohë që diferenca ose ndryshimi thelbësor i këtyre organizatave shoqërore me shtetin është karakteri tip politik, sepse shteti nëpërmjet politikave të tij arrin që ose nëpërmjet pushtetit shtetëror arrin që të krijoj politika dhe arrin që të imponoj qytetarëve të tij me anën e mjeteve të shtrëngimit zgjidhjet e tij ose zgjedhjet e tij. A ka organizata të tjera shoqërore me karakter politik në shoqëri, lind pyetja, apo është i vetmi shteti ai organizatë e cila ka karakter politik? Në fakt janë edhe partitë politike, organizata shoqërore me karakter politik, por që ato dallojnë thelbësisht nga shteti, përajsa këto organizata ose këto parti politike në moment që nuk janë pjesë e pushtetit shtetëror ose nuk janë forca udhëhese e shtetit ose e politikës, nuk mundet dot që të kenë lirin të vendosin çfarë të duan ato, sikurse nuk mundet dot të kenë policin, prokurorin, gjykatat mbas tyre për të bërë të mundur zbatimin e normave të saj ose normave të që ajo vendos. Diferencë shumë e madhe të cilën pa diskutim shteti si organizatë shoqërore e ka mbas supeve të tij. Shteti është i pajisur me mjetet e duhura të shtrëngimit, ai është i aftë për të drejtuar shoqërinë dhe për të imponuar zgjidhjet që ati duken të arsyeshme nëpërmjet normave juridike. Elementet thelbësor të shtetit, cilët janë? Janë në fakt katër elementet thelbësor të shtetit, neve do kemi mundësinë që t'i trajtojmë edhe në leksionin e 5, pra në leksionin që do të vijoj, por që unë këtu po i përmend kalimthi katër elementet e shtetit. Elementi parë i shtetit është territori, elementi dytë është popullësia, elementi tretë është pushteti publik ose qeveria dhe elementi katërt është njoja ndërkombëtare. Elementi katërt i shtetit në fakt njoja ndërkombëtare është një element i shtuar rishtazi në praktikën e së drejtës ndërkombëtare publike, por që pa diskutim është një element i pamohueshëm, sepse nëse një shtet krijohet dhe nuk e njeh asnjë subjekt tjetër i së drejtës ndërkombëtare, atëherë ai është sikur mos ekzistonte fare. Të katërta këto elementet të shtetit duhet të plotësohen në mënyrë kumulative, në mënyrë të menjëhershme ose në mënyrë të njëhershme, që të ndodhemi përpara një formacioni ose përpara një organizmi i cili quhet shtet. Kemi disa koncepte të ndryshme për shtetin, për përmbajtjen e shtetit. Kemi teoritë të cilat e konsiderojnë shtetin si ide, teoritë të cilat e konsiderojnë shtetin si fenomen juridik, si fenomen biologjik dhe si fenomen shoqëror. Teoritë me përmbajtjen e shtetit në fakt lidhen ngushtë me teoritë mbi origjinën e shtetit që ne vetë trajtuam pak më përpara. Secila prej tyre mbështet rrymën e saj, në fakt nuk ka absolutisht asnjë gjë të prerë me thik në normat e së drejtës publike, sepse her pas here zhvillohet doktrina me fakte të reja dhe mbushet doktrina me fakte të reja, por që gjithsesi nga katër teoritë të cilat ndodhen përpara jush, teoritë të cilat e konsiderojnë shtetin si një fenomen shoqëror janë teoritë të cilat janë pranuar më gjerësisht nga e gjithë shoqëria.
Teoritë që konsiderojnë shtetin si ide janë teoritë që pak a shumë, në qofse do bëja ndonjë krahasim, lidhen me teori teologjike, sipas të cilës qëndron një ide e caktuar ose qëndrojnë disa ideale të caktuara në përmbajtjen e shtetit, sipas të cilave shteti duhet i plotësojë dhe duhet i përmbush për llogaritë të qytetarëve të tij. Teoritë që e konsiderojnë shtetin dhe trajtojnë si një fenomen juridik janë ato teori të cilat e lidhin ngushtë mënyrën e organizimit të shtetit me normat e së drejtës dhe janë ose teoria e kulluar e famshme e së drejtës e Kelsenit. Janë pa diskutim fakte të rëndësishme dhe janë të dhëna të rëndësishme përse përket përmbajtjes së shtetit, por jo kaq shumë diktatoriale, sepse Kelseni në natyrën e tij në fakt ishte aq shumë egoist dhe thoshte që përveç normave nuk ekziston asnjë gjë tjetër në përmbajtjen e shtetit. Teoria kulluar e së drejtës, dhe ndaj u quaj teoria kulluar sepse në fakt fliste vetëm për norma ligjore, thoshte vetëm këtë gjë. Gjithsesi nuk është se mund t'i mohohen absolutisht faktoret e tjerë pushtetit shtetëror, siç është faktori shoqëror ose faktori ideologjik në përmbajtjen e shtetit. Teoritë të cilat e konsiderojnë shtetin si një fenomen biologjik janë ato teori të cilat bëjnë një lidhje ndërmjet trupit të njeriu ose organizmit të njeriu edhe pushtetit shtetëror ose shtetit, përmbajtjes së shtetit. Ato thonë që shteti, siç edhe trupi i njeriu, ka një kokë, ka duar, ka këmbë, ka një organ caktuar jetik, ka zemrën, mushkërinë e tjerë, të cilat nuk mund të jetojnë të ndara nga njëra tjetra, por mund të konceptohen vetëm bashkë. I njëjti paralelizëm bëhet edhe me pushtetin shtetëror, sipas të cilës edhe shteti nuk mund të konceptohet pa një person që drejton, pa disa institucione të cilat bëjnë punën, pa një shoqëri e cila bindet, pa një sistem gjyqësor, pa një polici e tjerë e tjerë. Ky është një paralelizëm që bëhet nga këto përkrasjet e teorisë shtetit si një fenomen biologjik, ndërkohë që teoritë e fundit që konsiderojnë shtetin si një fenomen shoqëror janë përgjithësi teoritë psikologjike, teoritë e dhunës e tjerë e tjerë, sipas teoria kontraktore, kontrata sociale e famshme e Rousseau-it, janë teori të cilat pa diskutim përkrahin faktorin shoqëror në ndërtimin e shtetit dhe është absolutisht teoria e cila vjen afër të së vërtetës. Shteti është një organizatë shoqërore me karakter politik e cila nëpërmjet zgjidhjeve të saj imponon rregullat caktuara sjellje në shoqëri dhe për zbatimin e tyre ai pa diskutim ka një aparat të tërë shtrëngimi.